Pëllum Pyysa ka qenë vetëm 5 vjeç kur nisi të mëson të atë që me shumë krenari nuk e quan vetëm zanat, por artë të thurjes të thuprës. A i tregon se këtë zanate ka të trashëguar nga familja e ti, e cila për dekada të tëra ka siguruar jetesën në sajtë kësaj tradite. Jo zanat ose artizanat, po është thjesht art. Bota e vlerëson shumë, jesh mase. Kurse këtu në Shqipëri, është pak si të thuash, një zanat shumë i ullët, sa i quajnë prapë zanat dhe i kujtonë dhe e dinë se është akoma ajo e vjetra e shoqatës tonë ose e komunitetit tonë Rom. Pra ndaj unë, me këmbëngulljen time, me atë dëshiren që kam patur, kam arritur pothuajse në maksimum. Kryetari i shoqatës së Romëve Arben Kosturi apelon që ky zanat të gjejë mbështetje si një mundësi që sjell të ardhurë për familjet e tjera. Në qytetin e Korçës janë mbi 3500 frym rom. Po jo të gjithë romët din ta punojnë këtë lloj zanat. Po ky zanat duhet të vazhdojë sepse është një art në vete. Por që të vazhdohet ky zanat është mirë që të kemi mbështetjen e shtetit. Në këtë mes punësojnë familjet e komunitetit Rom dhe ata jo Rom. Pëllumbi thur shporta, stola apo zbukurime shtëpiake, por edhe çanta dore të cilat shiten jashtë Shqipërisë. Sipërmarrës italiani kanë kërkuar t'ua mësojë të tjerëve zanatin, por me mundësitë që ka, pëllumbi siguron vetëm treg për punimet e tij. Pëllumbi i kërkon shtetit një mbështetje dhe një mjedis më të përshtatshëm ku të punësojë edhe njerëz të tjerë, pasi vetëm me mundësitë e tij thotë se nuk mund t'ia dalë. Të super.